Po në pa i zotin ka shku me telefon e bursën e treme. Po na u bone havale. Po, shif djatin, shif. Djathi, e? Shif, shif. Sa kile është? Një ku e ke këtu në ka lartë. Mos na i fut. 30 kile, thot. 30 thotë ty? Shife mirë me ta, shife mirë ka 53. Sa? 53. E shife prap mirë me të, se të du fort. Shife, shife një qik. Mirë, 59. Futi herë këtu tani. E, 59. E, djathi të tini, e? Formaggio caciocavallo medo. E, ke vazhdo italisht tani. E, mirë, mirë. E, je këmë bo shkollën në met. Për këtë e na. Sa jetë u rej. A, si qik s'rejnë. Shi të lyni, e? Shife klyni vetë, shife këto. Të lumë shënduar të tino. Rrafsh. Të hongsha qizmet. Ja qizmet e met, jo, ha djathin. I love you, bro. I love you. Apo, Ty I love you. Bëj kështu. Love you, medo, love you shumë, love you shumë. Apo pra, se do t'i jepsh kësaj qerres. Do t'i japsh, e? Prit.